Naina Bugati, përgjergjëzat e rini është ma i gatshme këtu. A shkoj me gjergjëzën e parë? Me shkoj me ujshtë. Se Babadimri është shumë i mirë në karate. Se Babadimri është shumë i mirë në karate. Po thot që Babadimri është i mirë në karate. Se di ka kanë marrë këtë farë teorie. Pa. Po mënoj se teori nuk që ndronë, praktik heqë se heqë. Veç mundët më koni mirë në karate që gjuhët prej atje hejtë kulmi që vjenë. Po. Di që ka tjetër. Kush po e din përgjigjen? Mëndësi. Sumina e ka gjithë. Po thotë sepse e ka ripin e zi ose shiritin e zi. Shkoj me të ditën. A i kemi të gashme? Gjergjëzën e ditë? Njëta? Kur është fati keq nëse e sheh macën e zezë? Kur është fati keq nëse e sheh macën e zezë? Kush e din? Shtu me kalu rrugën, a? është veç... Së është bestytni? Nuk ka lidhje me bestytnin. Ua? A, për jo mërmendja në nësa në dikush në ide? Rini, heqa? Ka dalë zoni? Ka... që? është përgjigja vetëm në rastin kur je mi. Kur je mi ju. Atëherë, kur je mi. është fati keqë. Për ndryshë bestit një ju. A e shuojmë të tretën? E mirë. Qëpar ngritët për pjetë kur bje shiit e poshtë? Lore. Luni. Sumeja për thot qadra. E vërtit, qadra. Sumeja ka gjithë përgjigjen. Bravo. Sumeja është violinistja atje, njëna prej violinisteve. Po te maca që aty gabime e kanë bose, dhe mas për masës bardë mini shashtrisët. Po, bra! Pikit macave. Pikit macave. Edhe e fundit gjergjës, a shohim? Pare se të zbulohet Mount Everest, do më thonë Mali Everest, cila ka qenë maja ma e lartë në botë? Kjo si nga që gjës, kjo... O, kjo që nga pytje... Geografisë. Jo. Hajde ne. Pare se me u zbulu Mount Everest, cila ka qenë maja ma e lartë në botë? Ka qenë pikrish kjo Everest... Bravo! Bravo! Përndime! Pat nevoj përndime në mikut. Faleminderit shumë.